Del sërish në dritë arena e gladiatorve, pjesa amfiteatrit 2400 vjeçar në parkun arkeologjik të Apollonis në Fier. Dy vjet më parë, rreshtitja e dhirave si pasojë e motit të keq, shkaktoi mbulimin e një pjese të amfiteatrit antik, duke shkaktuar dhe dëmtimin e saj. Brenda meje ndodhet amfiteatri i cili 2400 vjet më parë zhvilloheshin aktivitete të ndryshme. Një ndër to ka qenë edhe arena e gladiatorve. Por, para dy vitesh, ky amfiteatr, si rezultat i rrëshqitjes së tokës, ka kapsuar shemjen të dheut dhe si rezultat një çka ishte e zhdukur. Pra, në këto kushte, një ekip arkeologjik gjerman ka ndërmarr një gërmim të dytë dhe ka zbardhur plotësisht të gjithë arenën e gladiatorëve. Siç duket edhe nga këto pamje, amfiteatri është kthyer në gjendjen e mëparshme. Rreth 800 metër kub është të hequr nga sipërfaqja e dëmtuar. Arkeologët gjermanë në bashkëpunim me ato shqiptar kanë punuar edhe për të shmangur shëmbet e vazhdueshme të dherave nga kodrat përreth, si dhe për të mos lejuar depërtimin e ujrave nëntokësor, çka do të shkaktonte amortizimin e plot të amfiteatrit antik.